Bashkëpunimi i frontit opozitar mes Levizës Bes Alternatives dhe Levizës së Re të 20 Mexhitit po shkon në rrugën e duhur, kështu u shpreh sekretari Alternatives Zekeria Ibrahimi. Ai në një intervistë për TV21 thotë se në partinë e tyre nuk ka paknaqësi nga bashkëpunimi opozitar siç kishte në Levizën Besa, duke aluduar për largimin e nënkryetarit të kësaj partie Arianit Hoxha dhe vendimin e tij për formimin e një lëvizje të re. Pikërisht për të Ibrahimi tha se është bëdi ajo që i po i formon këto parti me qëllim për çare në opozitës shqiptare. Në këtë mënyrë, Ibrahimi thot se BDI ka vepruar edhe në vitin 2016 me Gazim Ostrenin dhe Vesel Mehmetin. Por partinë e parë që është në krim e sipër nga Soravia, është ajo që vetëm ka ndalë nga Galovizja Besa, kurse pjesa tjetër janë një pjesë ishë bashkëpartiakëve tanë që tashmë nuk janë në alternativë të janë shqike për mërkaton e radhës. Bashkëpunimi opozitar, si shtot Ibrahimi, përfshin edhe bashkëpunimi në zgjedhjet e ardhshme presidenciale. A i thot se do të shqyrtoj mundësin që të nxjerrin në kandidat të përbashkët për president, ndërsa lën mundësin e hapur që të bashkëpunoj me të gjitha partijë shqiptare për kandidat shqiptar mbi partijak. Akoma është herë gjithsesi që ne do duhet kemi një kandidat për president dhe sigurisht të tjetë kandidat i përbashkët i partive opozitare shqiptare, qëtësësi të dhemi të hapur për të komunikuar me gjitha parti që të mund të kandidojmë edhe vetëm një shqiptar, të që se jemi dakord që e tjetë një kandidat në pi partia. Ibrahimi është i bindur se në zgjedhjet e ardhshme parlamentare opozita shqiptare ka kapacitet për ta mposhtur BDI-n. Madje për këtë thotë se i tepron kapaciteti. Kalimin e BDI-s në opozitë, sipas tij shqiptarët e kërkojnë si ujin në shkretëtir. Sa i përket ndryshimeve kushtetuese pa largimin e 20% për gjuhën shqipe, Ibrahimi tha se do të vendos kryesia qendrore nëse do t'i votojnë këto ndryshime.